Mirë se vini në kursin para përgatitor për maturën shtetërore në gjuhën angleze. Jemi në sektorin e shkrimit dhe më saktësisht tek pjesa e Argumentative essays, pra tek eseja argumentuese. Ky material është përgatitur nga Albanian Education për të mbështetur përgatitjen për maturën shtetërore në Shqipëri. Gjuha angleze, pra prepared by Albanian Education to support preparation for state matura exams in Albania, English language. How to write an argumentative essays? Pra, cilat janë elementet kryesore të një esej argumentuese? Fillimisht, we have to choose a topic, pra duhet të zgjedhim një temë. We should take a position, pra të marrim pozicionin ton, qëndrimin ton karshi kësaj teme apo kësaj çështje. Gather evidence, të mbledhim evidenca, fakte, të dhëna, shifra. Present argument logically, pra ta prezantojmë argumentin në mënyrë logjike, duke u bazuar në evidenca dhe duke u bazuar në pozicionin që duam të mbajmë ne në këtë çështje. And provide counter arguments, pra të ofrojmë kundër argumente, pra argumente të cilat mund të kundërshtojnë qëndrimin ton, por që ne sigurisht do duhet që ti përmendim për të treguar që e njohim mirë çështjen apo temën për cilën po flasim. Cilat janë elementet kryesor që duhet të përmbajë një esej argumentuese ose në fakt çdo lloj eseje? Introduction, pra hyrja, body, trupi ose zhvillimi, conclusion, mbyllja. Le të shikojmë një për një këto çështje. Introduction, pra hyrja, duhet të ketë 3 pika kryesore. Identify the topic purpose, pra të identifikojmë çështjen ose qëllimin. Orientate the reader, pra të orientojmë lexuesin. And thesis statement, dhe teza kryesore. Pra, kjo është fjalia më e rëndësishme e hyrjes dhe në fakt e të gjithë eses, pasi kjo përmbledh, pra teza kryesore apo thesis statement, përmbledh të gjithë filozofinë mbi të cilën do të zhvillohet eseja argumentuese. Body, pra trupi i eses, i cili përbohet nga paragraf shpjegues, several paragraphs, pra disa paragraf, depending on the length of the assignment. Dhe kjo varet nga detyra që ju është dhënë, pra sa paragraf do të keni, sepse zakonisht kur jepet një detyrë, përcaktohen edhe fjalët të cilat duhet përmbajë këtë detyrë, dhe në këtë rast neve mund të parashikojmë dhe sa paragraf duhet të ketë një ese. Për esen tuaj të maturës, jo më shumë, nuk besoj se do të ketë më shumë se 3 paragraf për të zhvilluar pjesën e badit. Provide more detailed information about the topic, pra ofroni informacione më të detajuara rreth temës. Include examples, statistics, graphs, tablets, charts to support ideas, pra përfshini shembuj, statistika, grafik, tableta, tabela, grafik të tjerë për të mbështetur idetë tuaja. And analyze the evidence, pra analizoni të dhënat, evidencat që keni mbledhur. Siç e shikoni, të gjithë këtë pjesën këtu, nuk e shikojmë të reflektuar tek pjesa e hyrjes. Pra hyrja është më tepër një, le të themi, krijim i shkruesit, pra i nxënësit, dhe kjo pjesë pastaj vazhdon të ofrojë mbështetje me të dhëna për pjesën e parë. Conclusion, mbyllja. Restate thesis statement, pra ripërsërisni dhe një herë tezën kryesore. Summarize main points. Include final insights and recommendations. Pra, ajo që nuk duhet të harroni të përfshini në konkluzion, pra në përfundim, është të ritheksoni dhe një herë tezën kryesore, pra ta ripërmendni, të përmbledhni të dhënat dhe të gjithë argumentet që keni përmendur në pjesën e trupit, pra në pjesën e zhvillimit, dhe në fund të jepni rekomandimet tuaja apo qëndrimet tuaja në lidhje me temën që keni zgjedhur. Këto jo patjetër në këtë rend, por që është e rëndësishme të gjitha të jenë pjesë përbërëse e paragrafit përmbyllur.
përmbyllës. Pra kemi një paragraf hyrës, një paragraf përmbyllës dhe 2 apo 3 paragraf zhvillues, të cilat, do t'i shikojmë më vonë, duhet të përfshin nga një argument të caktuar në mbështetje të tezës kryesore. What is an argumentative essay? Pra, çfarë është një ese argumentuese? Argumentative essays seek to state a position on an issue and give several reasons supported by evidence for agreeing with that position. Pra, kam filluar ta përmend se çfarë është një ese argumentuese. Pra, në përgjithësi eset argumentuese kërkojnë që të tregojnë, të japin një qëndrim mbi një çështje dhe të japin disa arsye të cilat janë të mbështetura në evidenca apo fakte, për të bërë lexuesin të bie dakord me pozicionin të cilin ka zgjedhur shkruesi për të mbrojtur. Finding ideas to write about. Në fakt, ky material është më i gjerë se sa vetëm për pjesën e maturës shtetërore, por ne mendojmë që shkrimi i eses argumentuese të ezauroj edhe pjesë të tjera të shkrimeve apo lloje të tjera të shkrimeve të cilat ju do të keni pjesë të maturës shtetërore. Sepse këtu kemi si të gjejmë ide për të shkruar në një ese argumentuese, pra si të gjejmë çështje, tema dhe në fakt në detyrën tuaj juve do ta keni të përcaktuar se për çfarë do të shkruani. Por gjithsesi kjo ju ndihmon për të treguar procesin në të cilën shkon një person i cili përzgjedh një temë të caktuar. Argument essay topics can be found everywhere. Pra, tema apo çështje për të diskutuar në një ese argumentuese mund të gjenden gjithkund. Check the headlines of a newspaper. Pra, kontrolloni titujt kryesor të një gazete. Or just listen in on a conversation at Sophie's cafes. Ose dëgjoni persona të cilat flasin në kafet tona të zakonshme në Shqipëri. Chances are you'll hear someone trying to persuade another person to believe in their claim about. Pra, ka shumë shanse, ka shumë të ngjarë që nëse jeni duke dëgjuar nga tavolinat e tjera, të cilat janë duke diskutuar me zjarr, dhe zakonisht në vendin ton gjejmë diskutime të zjarrta për çështjet e ekonomisë, politikës dhe duken si le të themi kafe akademike, aq të stërholluara janë argumente, dhe do të shikojmë që një person po mundohet t'i mbush mendjen një personi tjetër për të besuar në qëndrimin e tij, duke ju përgjigjur për pyetjeve apo duke pasur një strukturë të tillë. A është e vërtetë kjo të cilën po diskutojmë? So is it true? What caused this? Pra, çfarë e shkaktoi këtë gjendje për cilën po diskutohet? How important it is? Sa e rëndësishme është kjo për personat të cilët po diskutojnë, apo le të themi për ne të cilët do të shkruajmë për këtë. What should we do about it? Pra, çfarë duhet të bëjmë rreth kësaj? Siç e shikojmë, të gjitha këto pyetje na drejtojnë në një shkrim të zgjeruar rreth një çështje të caktuar. Pra, të vërtetojmë nëse është e vërtetë, çfarë ka shkaktuar këtë gjendje, sa e rëndësishme është kjo të cilën po diskutojmë, e rëndësishme për kë, për cilin grup, për cilat persona, dhe çfarë duhet bëjmë rreth kësaj, pra cilat janë masat që duhet marrim për të zgjidhur këtë çështje. Edhe në bisedat tona në kafe, do ta shikojmë që të gjitha këto pyetje janë të shpjeguara qartë nga interlokutorët, pra nga bashkëbiseduesi. Le të shikojmë 5 lloje argumentesh, le të themi, apo qëndrimesh. Argument faktik, pra fakte. Is it true or not? A është e vërtetë apo jo? Me shembuj të shikojmë se çfarë do të ishte një fjali e cila përmbledh një argument faktik. Figures show that more than 50% of graduates enrolled are girls. Pra, të dhënat tregojnë që 50% e nxënësve të regjistruar janë vajza. Ky është një argument faktik, sepse tregon me fakt një studim të dhënë për një çështje të caktuar. Me këtë, ne mund të shkruajmë mira
mira flet, le të themi, apo mira fjalë, të cilat më pas mbështeten nga këto të dhëna për të treguar apo për të legjitimuar pjesëmarrjen e vajzave në jetën sociale apo të punës. Definition. Argument përmbledhës për kufizimin. What does it really mean? Pra, shpesh në këto argumente ne themi çfarë do të thotë në të vërtetë, pra, si përkufizohet kjo çështje të cilat ne duam të diskutojmë. Le ta shohim me një shembull. Gender is the social response to the biological imperative. Pra, gjinia është përgjigjja sociale drejt të dhënave, ndaj të dhënave biologjike. Kjo, në përgjithësi, na çon drejt sqarimit të disa temave, jo vetëm të çështjes biologjike, por edhe se si gjinia në fakt nuk është aq e rëndësishme sa na duket ne, por është diçka e ndërtuar mbi një të dhënë biologjike e cila nuk ka dhe aq rëndësi, le të themi. Value, argument i ndërtuar mbi vlerë. How important it is, pra sa e rëndësishme është kjo. Ta shikojmë shembuj. Pra, mund të përdorim dhe argumente të cilat ne na japin vlerën e diçkaje të caktuar. Pra, sa e rëndësishme është diçka e caktuar. Ta shikojmë shembull. Since women constitute around 50% of the population, it is important to involve them in the labor market to increase workforce and production. Pra, me që gratë përbëjnë rreth 50% të popullsisë në përgjithësi, është e rëndësishme që t'i përfshim në tregun e punës, me qëllim që të rrisim krahun e punës dhe prodhimin si rezultat i kësaj. Kemi marrë, domethënë, çështje që janë pak më të kapshme nga logjika dhe prandaj edhe fjalit duken të lehta për të treguar më qartë se ç'duam të themi. Cause and effect. Argument shkak pasojë. Pra, përmendet edhe shkaku edhe pasoja. Pra, cili ka qenë shkaku që kemi arritur në këtë gjendje? What is the cause? What are the effects? Le ta shikojmë me shembull. Exclusion of women from the labor market costs societies a lot of money, since not only education money is thrown away, but also production-wise it is reflected negatively in the economy. Pra, si që shikojmë, në këtë rast, kemi që shkaku për një ekonomi më të dobët, apo dhe para të hedhura dëm të edukimit, është përjashtimi i grave nga tregu i punës. Policy, argument politikash, what should we do about it? Pra, cilat janë masat që duhet të ndërmarrim për të përmirësuar diçka apo për të arritur në atë pikë vështrimi që ne duam të mbrojmë me esen ton. Shembull, gender mainstreaming policies should involve dedicated labor market active measures to support women full participation in the labor market. Pra, politika të përfshirjes gjinore duhet të përfshin masa aktive në tregun e punës për të mbështetur pjesëmarrjen e plotë të grave në tregun e punës. Por siç e tham, edhe në strukturën e lart përmendur, ne kemi tre pjesë të rëndësishme të cilat përbëjnë strukturën e esese. Pra, është hyrja, trupi, paragrafit sqarues dhe mbyllja. Dhe siç e tham më parë, fjalia më e rëndësishme e hyrjes është teza kryesore, pra apo thesis statement. Në fakt, ajo nuk është vetëm fjalia kryesore e paragrafit hyrjes, por është fjalia më e rëndësishme në të gjithë esen ton. What is a thesis statement? Ta shikojmë për kufizimin. A thesis statement is one sentence in your introductory paragraph that concisely summarizes your main points and claims and should present your stance on the topic.
It is worth spending some time crafting a strong thesis statement since it lets the reader know what the essay will be about and determine whether they want to read it. Pra, çfarë është një thesis statement? Siç e thash dhe më lart, është një fjali në paragrafin tuaj hyrës e cila në mënyrë koncize përkufizon, përmbledh pikat tuaja kryesore dhe qëndrimin që duhet të keni ju në një çështje të caktuar. Dhe është shumë e rëndësishme që të harxoni pak kohë të mendoni dhe të ndërtoni një tezë kryesore shumë të fortë, pasi ajo jo vetëm drejton vëmendjen e lexuesit tuaj, por edhe sqaron dhe themi interesin e tij për të lexuar apo jo këtë lloj eseje. Në këtë rast është mirë që ju të dalloni gjithsecili nga ju të dallojë nga kolegët e tij, të cilët janë duke shkruar ese në gjithë Shqipërinë, ndërkohë që janë duke shkruar për maturën e shtetit. Dhe sa më e fortë të jetë teza juaj kryesore, aq më shumë do të siguroj rezultate të larta në këtë pjesë të rëndësishme të provimit tuaj të anglishtes. Pra, teza kryesore. 3 ways to write a thesis statement. Pra, le të shikojmë praktikisht se si mund ta shkruajmë një tezë kryesore praktikisht. Pra shikojmë edhe me shembuj. Question answer format. Pra, formati pyetje përgjigje. The easiest way to write a thesis statement is it to turn the topic or prompt into a question and answering that question. Pra, mënyra më e lehtë për të shkruar një tezë kryesore shumë të mirë është që në mendjen tonë ne të bëjmë një pyetje dhe ti përgjigjemi kësaj pyetje. Le të themi përgjigja e kësaj pyetje është teza juaj kryesore. Le ta shikojmë me shembuj. Does divorce cause serious problems for the children? Pra, a shkakton divorci probleme serioze për fëmijët? Përgjigja e kësaj pyetje do të jetë një tezë kryesore mjaft e rëndësishme. Pra, në këtë rast mund të themi, ose përgjigja e kësaj pyetje do të ishte Divorce causes serious problems for the children. Dhe kjo mund të ishte një tezë kryesore shumë e mirë për të përfshirë në paragrafin tuaj hyrës. Dhe ky në fakt është një fakt, pra një argument faktik, siç e tha më lart. What is domestic violence? Definition. Pra, një tezë kryesore tjetër që mund të ishte mjaft e mirë, do të ishte ta fillonin me përkufizimin e një termi të caktuar, të cilin kemi vendosur që ta sqarojmë apo ta shtillojmë në esen ton argumentuese. Në këtë rast ne mund të merrim një përkufizim për dhunën në familje, pra domestic violence, dhuna në familje është dhuna shkaktuar nga prindi tek fëmia, nga burri tek gruaja, nga gruaja tek burri etj. Mund të ishte një tezë kryesore mjaft e mirë për të bërë hyrjen tuaj dhe për të strukturuar vazhdimin e eses tuaj. Cause. What are the causes of divorce? Pra, cilat janë shkaqet e divorcit? Fjala. Përgjigja e kësaj do të ishte një tezë kryesore mjaft e mirë. Shkaqet e divorcit janë martesat parakohshme, martesat pa menduara mirë, etj. Dhe ndërkohë që shkruan këtë përkufizim apo këtë tezë kryesore, fillon dhe mendon se si do të strukturosh dhe gjithë pjesën tjetër të eses tënde. Pasi të gjitha këto shkaqe do të sqarohen një për një në paragrafët pasardhës, duke thënë që pse këto shkaqe, si janë zhvilluar këto shkaqe që kanë çuar deri këtu, domethënë që e kanë zhvilluar apo agravuar situatën, rënduar situatën deri në këtë pikë. How important it is for couples to avoid divorce? Pra, value, vlerë. Pra, sa e rëndësishme është për çiftet që të shmangin divorcin. Dhe të dy këto përgjigja e kësaj mund të ishte, është mjaft e rëndësishme që çiftet të shmangin divorcin. Kjo është një tezë kryesore që i përgjigjet kësaj, dhe më pas vazhdojmë, është e rëndësishme sepse ato kanë fëmijë, kanë ekonominë e përbashkët, ka të ngjarë që është një situatë kalimtare etj.
nuk ka arsye të tjera madhore të cilat ta prishin shenjtërinë e kësaj marrëdhënie. What can you do to make your marriage divorce proof? Proposal. Pra, çfarë mund të bëni që ta bëni martesën tuaj rezistente ndaj divorcit? Dhe përgjigjja do të ishte: if we want to make our marriage divorce proof, we would, for example, avoid quarreling for petty things, petty issues, etc., etc., etc. See the big picture. Dhe ky është një propozim, pra propozohet se si martesa të qëndrojë fort, ose politika si ta më lart. Të shikojmë një përgjigje në lidhje me këtë format, të shikojmë si kjo funksionon në një ese. Answer, pra, si që thamë. Përgjigja: your question often can be the title of your paper, or it can be the first line of the introduction. Your answer to this question is your thesis. Pra, si që thamë, përgjigja ndaj pyetjeve që kemi ngritur në mendjen tonë ose dhe me shkrim, por që nuk e kemi përfshirë në ese, mund të jetë teza jonë apo dhe titulli i eses tonë. Shembull: the most important way to make your marriage divorce proof is to make sure you have carefully prepared for that commitment. Pra, mënyra më e rëndësishme për të bërë martesën tuaj rezistente ndaj divorcit është që të siguroheni që jeni përgatitur me kujdes për këtë përkushtim. In the example, you answered the question: what can you do to make your marriage divorce proof? Pra, në këtë shembull, ju kemi përgjigjur pyetjes së fundit në slajdin e mëparshëm, e cila thoshte çfarë mund të bëjmë, pra që kishte lidhje me proposal, pra mënyrën se si mund ta ndërtojmë në formë propozimi apo politike, si ta ndërtojmë tezën tonë në këtë formë. You can also let the reader know that the focus of the article will be on being carefully prepared for the commitment. Pra, me këtë mënyrë, neve kemi bërë lexuesin të di, pra kemi bërë të ditur lexuesit që eseja jonë apo artikulli jonë, se mund të jetë dhe një artikull eseja, do të fokusohet mbi pjesën carefully prepared for that commitment. Pra duhet të jemi të përgatitur me kujdes për këtë përkushtim, që pastaj më vonë nëpërmes argumenteve dhe paragrafeve pasardhës do të tregojmë se ç'do të thotë të jesh përgatitur me kujdes për një përkushtim të caktuar, siç është martesa. Refute objections. Pra, kundërshtoni argumentet e kundërta. Another way to craft a thesis statement is to state one side of the argument and present a refuting statement. Pra, një mënyrë tjetër për të ndërtuar një tezë është që të përmendim një pjesë, një anë të argumentit, dhe po ashtu të prezantonim edhe pjesën kundërshtuese dhe një argument tjetër kundërshtues të argumentit që kemi ngritur vetë. Ta shikojmë me shembull: while some people think there is no way to divorce proof your marriage, studies have shown that there are fewer divorces when people carefully prepare for that commitment. Pra, kemi thënë që nuk ka mënyrë se si mund ta bëjmë martesën rezistente ndaj divorcit, por nga ana tjetër kemi të dhëna që më pak divorcet ndodhin më pak ndër ata njerëz të cilët janë përgatitur me kujdes për këtë përkushtim. Dhe kjo është një fjalim mjaft e mirë. Pra, edhe një herë ta shpjegojmë. In this example, you state one side of the argument. Pra, thoni apo deklaroni një anë të argumentit, there is no way to divorce proof your marriage, and refute it by saying that, po ashtu e kundërshtoni duke thënë që there are fewer divorces when people are carefully prepared for that commitment. Pra, vërtet nuk kemi një instrument magjik për ta bërë këtë çështje të menaxhueshme, por nga ana tjetër, jeta na ka treguar që në fakt mund të shikojmë një pjesë apo një element të këtij procesi i cili ndihmon martesën. What makes this statement strong and more appealing
is the reference to the studies that will back up your argument. Pra, shumë e rëndësishme që shpesh argumentat tona t'i mbështesim me statistika apo me studime. Dhe në këtë rast, studimet e kanë mbështetur dhe kanë bërë më të fort argument në hipotezën tonë kryesore. Roadmap apo udhërrëfyesi, që do të thotë që le ta themi më qartë, nuk është udhërrëfyes, por është një fjali e cila përfshin disa faza që nga fillimi deri në fund. Pra, është mjaft e shpjeguar. An additional way to make a strong thesis is to do a roadmap, which tells in just a few words the 3 or more main points you'll cover. Pra, në këtë rast, me një argument të tipit roadmap apo udhërrëfyes, ne përfshim me pak fjalë disa 3 apo më shumë pikë kryesore që do të mbështesin më tej në esen tonë argumentuese. Ta shohim me shembull. While some people think there is no way to divorce prove your marriage, studies have shown that there are fewer divorces when people carefully prepare for that commitment by taking the time to get to know the other person before becoming engaged, by spending time with one another's family and friends, and by talking about hot-button issues like finances, and by getting extensive premarital counsel. Pra, si që shikojmë, janë të përfshira disa pika të cilat do t'i shikojmë të sqaruara më pas në këtë ese. Pra kemi, përveç faktit që kemi këto 2 argumente të cilat i kemi ngritur argumentin dhe kundër argumentin, që i kemi ngritur në slajdet e mëparshme, më pas kemi dhe sqarimin e mëtejshëm çfarë do të thotë carefully prepared, që do të thotë taking time to get to know each other, pra të marrim kohë për të njohur njëri tjetrin, përpara se të fejohemi, të kalojmë kohë me njëri tjetrin, me familjet e njëri tjetrit dhe miqtë e njëri tjetrit, dhe të flasim për çështje të rëndësishme apo delikate, siç themi ne në shqip, siç janë financat, dhe duke marrë këshillim psikologjik, le themi, para martesor. This is an example of a really strong thesis statement in which you state a claim, your stance, and the claim and the main points that will back up your stance. Although it is a little long-winded, it thoroughly outlines what the essay will discuss. Not only is this helpful for the reader, but it will help you when crafting your essay by keeping you focused on these specific points. Pra, si që thamë, ky shembull në fakt është një tezë kryesore mjaft e fortë, në të cilën ne përmendim qëndrimin ton, qëndrimin mbi çështjen, dhe gjithashtu pikat kryesore të cilat do të mbështesin qëndrimin tuaj. Po ashtu ne kemi edhe pse është pak e zgjeruar, në fakt ne kemi, le të themi, të strukturuar të gjithë esen ton, se si ajo do të zgjerohet apo do të zhvillohet më pas. Kjo jo vetëm është e rëndësishme sepse ndihmon lexuesin të jetë i drejtuar tek ajo e cila do të lexojë, por gjithashtu edhe shkruesin apo krijuesin e kësaj eseje e ndihmon të qëndrojë fokusuar dhe i organizuar gjatë kohës që po shkruan esen. Vazhdojmë me tezën kryesore, thesis statement. Shikojmë edhe një shembull të një teze kryesore në një ese argumentuese. High school graduates should be required to take a year off to pursue community service projects before entering college in order to increase their maturity and global awareness. The paper that follows should present an argument and give evidence to support the claim that students should pursue community projects before entering college. Pra, le të themi, këtu kemi një shembull të një teze kryesore në një ese argumentuese, që e cila thotë që nxënësit e shkollave të mesme nxënësve të shkollave të mesme duhet i kërkohet të marrin një vit pushim dhe të kryejnë shërbime komunitare apo projekte komunitare përpara se të hynë në shkollën e lartë. Në këtë mënyrë,
Ato maturohen edhe më tepër, pra piqen më tepër, dhe kanë një këndvështrim global të çështjeve apo të jetës përpara se të ndërmarrin një hap kaq të rëndësishëm siç është shkolla e lartë, e cila në fakt përkufizon edhe profesionin tuaj të ardhshëm. Dhe në fakt, e gjithë kjo ese e cila ka këtë tezë kryesore do të zhvillohet duke pasur parasysh çështjen se si ndikojnë apo çfarë janë community service projects apo le të themi shërbime vullnetare, shërbime komunitare, dhe se si këto mbështesin pjekjen apo rritjen e përgjithshme të një personi, të karakterit të një personi. Your introductory paragraph should be crafted around your thesis statements, providing background information needed to understand your argument and presenting pieces of evidence that back up that argument. So, this is a section on how to start an argumentative essay. Pra, si ta fillojmë një ese argumentuese. Paragrafi juaj hyrës duhet të jetë ndërtuar në mënyrë të tillë që të arrijë tek teza kryesore, duke ofruar informacion shtesë për të kuptuar, pra informacionin e domosdoshëm për të kuptuar argumentin tuaj, dhe duke prezantuar evidenca apo fakte të cilat mbështesin argumentin tuaj. Vazhdojmë me pjesën se si duhet të nisim një argumentative essay. Siç e thash, në kohën që ju do të jeni duke shkruar apo duke dorëzuar provimin tuaj të maturës në anglisht, do të jenë rreth 30.000 të tjerë të cilët konkurrojnë me ju. Dhe në fakt është e rëndësishme që ju të kapni vëmendjen e vlerësuesve tuaj me gjëra sa më origjinale për të siguruar rezultate sa më të mira. How to start an argumentative essay. Pra, si ta nisni, ashtu si nisja e një esej argumentuese është shumë e rëndësishme për ta tërhequr vëmendjen e vlerësuesit tek ju. Dhe mund ta nisim me një element goditës apo grep mbërthyes, siç i thonë anglisht. Start with an enticing hook. Lead with an interesting fact or statistic, a quote, a personal anecdote, or a thought-provoking question. Your first sentence should draw the reader in and get them interested about the topic you are writing about. Pra, fjalia e parë e paragrafit tuaj hyrës është mjaft e rëndësishme për të kapur vëmendjen e vlerësuesit apo dhe të lexuesit të përgjithshëm. Ju jeni në hapin e mesit, themi, të edukimit tuaj dhe jo vetëm ju duhet për maturën, po edhe për zhvillimin tuaj akademik më vonë, të shkruani ese do të jetë një gjë rutinë, pra një aktivitet rutinë në formimin tuaj. Dhe është e rëndësishme që në fjalinë e parë të tërhiqni vëmendjen e lexuesit apo vlerësuesit tuaj. Mirë është që fjalia e parë të fillojë me një fakt interesant, statik interesante, një quotim, pra një citim nga një autor i rëndësishëm, një personalitet i rëndësishëm i fushës, një person mjaft popullor, mund të jetë një këngëtar, një artist, një reality show, character, një anekdot personale, apo një pyetje mjaft provokuese, e cila nxit të menduarit. Pra, siç e thash edhe më lart, fjalia juaj e parë duhet të tërheqë vëmendjen e lexuesit dhe të bëjë ata të interesohen rreth çështjes së cilën do të shkruani më vonë. Ne deri tani diskutuam për tezën kryesore dhe këtu po flasim për fjalinë e parë, e cila do të hap paragrafin ton hyrës. Provide some background and context. What's the situation? What are the events that led you to your argument? Why should people care? Give enough background on the topic so that the reader can understand your argument. Nothing more, nothing less. Pra, ofroni sa më shumë informacion
njohës dhe kontekst për çështjen për cilën po diskutoni, cila është situata, cilat janë ngjarjet të cilat kanë çuar deri tek situata aktuale për të cilën ju po flisni. Pse duhet të jenë të interesuar njerëzit për këtë çështje? Jepni sa më shumë informacion mbi çështjen apo mbi temën në mënyrë që lexuesi pra kuptojeni këtë çështje si një lexues i jashtëm. Pra, nëse do ishit duke lexuar si një lexues i jashtëm, sa sasi informacioni do t'ju duhej për ta kuptuar për çfarë po shkruaj, pra për çfarë është argumenti juaj. Nuk duhet të shkruani as më shumë dhe as më pak se sa kjo. Pra shikoni që fjalia juaj, pra paragrafi juaj hyrës, të jetë i plot në sensin e asaj, atij informacioni të cilin duhet të jepni për ta bërë personin i cili po lexon të kuptojë për çfarë po shkruani. State your thesis. Pra shkruani deklaratën tuaj kryesore, thesis statement. The background should transition smoothly into your main argument. Pra, informacioni i paragrafit hyrës duhet të jetë një tranzicion i avashtë dhe koherent, i logjikshëm për drejt tezës tuaj kryesore. Introduce your evidence. Pra, prezantoni me evidencat tuaj. The keyword is introduce. State the main points that back up your argument and end it there. Leave the actual argument and analysis for the body paragraphs. Pra, fjala kyç është prezantojeni. Vetëm thojnë, domethënë, pikët tuaja kryesore vetëm prezantojeni dhe mos i argumentoni thellë apo mos i analizoni, pasi kjo është detyrë e paragrafëve të tjerë, të cilat janë pjesë e trupit apo paragrafëve zhvillues të esesë tuaj. Le të shikojmë disa ide interesante për të filluar esen tuaj. Essay introduction ideas. Tell a true story. Pra, tregoni një histori të vërtetë, mund të jetë personale ose jo. Unë kam vendosur një histori personale të një miku tim. When I was 3, I was not allowed to enter the kindergarten. Pra, kur isha 3 vjeç, nuk më lejuan, më refuzuan që të hyja në kopësht. Tani dikush mund të mendojë që ky person ose ka qenë i tmerrshëm dhe i pamenaxhueshëm, ose ka një problem me sistemin parashkollor në vendin ton apo në vendin në cilin po shkruhet. Pra, dhe kjo, menjëherë, një lexues i esesë tuaj do të ketë një lloj interesimi apo kuriozitetit që të mendojë që si ka mundësi që një fëmijë 3 vjeç të mos lejohet në kopësht. Pra është diçka e pazakontë. Çfarë problemi mund të ketë një 3 vjeçar për ta bërë atë të papranueshëm për shoqërinë, le të themi, dhe në fakt kjo është diçka që mund ta tërheqë vëmendjen. Present a hypothetical situation that illustrates the problem. Pra, prezantoni apo tregoni një situatë hipotetike, pra jo domosdoshmërisht të vërtetë, e cila ilustron problemin. Për shembull, marrim një shembull. Imagine there were no schools for children to attend to. How daily life and work be carried out. Pra, prezanton një situatë hipotetike dhe që ne e mendojmë si të jashtë realitetit apo jashtë normales, na çon të analizojmë dobishmërinë e diçkaje. Pra themi, imagjinoni sikur nuk do të kishte shkolla fare, pra. Si do të ishte jeta e përditshme, si do të zhvillohej puna e të rriturve etj. Dhe fillojmë pastaj kjo ese ndoshta mund të drejtoj vëmendjen tonë tek dobishmëria e arsimit, jo vetëm për të edukuar fëmijën, po dhe si një vend i cili krijon kohën e lirë të duhur të rriturve për të prodhuar dhe për të siguruar jetën. Ask a thought-provoking question. Pra, bëni një pyetje e cila është mjaft provokuese, apo e cila provokon të menduarit e personit, sepse në një farë mënyrë, duke bërë pyetje të tilla, e angazhoni lexuesin tuaj
në pjesën apo në esen tuaj. Jo vetëm e bëni atë lexues pasiv, po në një farë mënyrë e angazhoni të jetë pjesë dhe me mendjen e tij të jap përgjigjet e veta për çështjen e caktuar. What if people did not exist at all? Would environment be so badly damaged? Pra, po sikur njerëzit mos ekzistonin fare si specie. A do t'ishte mjedisi kaq i dëmtuar? Në këtë rast, në fakt, kemi dy pyetje dhe pyetja e dytë e ka në një farë mënyrë fokusuar vëmendjen se ku do t'jetë e drejtuar eseja dhe fokusi i saj, domethënë dhe zhvillimi i saj. Po nëse do të kishte vetëm pyetjen e parë, lexuesi do të ishte duke menduar gjëra të astronomike apo jashtë realitetit apo jashtë toksore, pasi është një pyetje hipotetike e cila provokon mjaft të menduarit. Sepse njerëzit në një farë mënyrë janë raca që kanë ndikuar më shumë, le të themi, mbarvajtjen e tokës apo të gjithë zhvillimit ekonomik, social, kulturor etj. State a startling fact or statistic, cite a reputable source. Pra, shkruani një fakt apo një statistik e cila tjetë mjaft befasuese brenda kufirit apo brenda kontekstit të eses tuaj, pra që do të shkruani ju. Mirë do të ishte të citoni një burim me reputacion të mirë, domethënë ose reputacion të lartë apo të besueshëm. Le ta shohim me shembull. US State Department foresees that by 2025 most of the labor force would be constituted of freelancer. Pra, fillojmë. Që në fillim e kemi deklaruar fort se kush është burimi ynë i besueshëm. US State Department, pra Departamenti i Shtetit, parashikon që në 2025-ën shumica e tregut të punës, mund ta lëvëm edhe me shifra, le të themi 60% apo 60% e tregut të punë e krahut të punës, do të përbëhej nga profesionistët e lirë, nga njerëzit të cilët punojnë nga shtëpia, punojnë me pak orë, punojnë e rregullojnë vetë kalendarin e vet të punës. Dhe kjo më pastaj do të zhvillohej në një temë apo një ese e cila do të argumentonte një për një se çfarë është freelancer, pra profesionisti i lirë, pse është kjo e mirë për tregun e punës, pse është kjo e mirë për krahun e punës, pse shumica do të jetë në 2025-ën në Amerikë do të jetë e përbërë nga profesionistët e lirë, duke treguar në një farë mënyrë edhe ekonominë, formën që ka marrë ekonomia dhe mënyrat se si funksionon tregu amerikan. Simply explain the problem. S'na ka shkuar mendja, por mund edhe thjesht ta shpjegojmë problemin me fjalë të qarta dhe të sakta dhe të thjeshta. Le ta shikojmë me një shembull. Euthanasia is the painless killing of a patient suffering from an unbearable and painful disease or in any irreversible coma. Pra, këtu kemi të shpjeguar me përkufizim se çfarë është eutanazia. Pra, me një përkufizim të ftohtë, akademik, cila nuk përmban ndonjë emocion, nuk përmban ndonjë qëndrim, thjesht po shpjegon një proces dhe në këtë rast kjo mund të mbështesë vazhdimin e një esej argumentuese për të treguar që përse e shikojmë eutanazin si diçka e cila duhet i drejtohemi apo që është një qëndrim pozitiv i shkruesit ndaj këtij fenomeni. Compare and contrast. Pra, krahasimi dhe kontrasti. Zakonisht krahasimi dhe kontrasti bëhet midis dy gjërave të cilat nuk janë shumë të largëta në natyrë apo në tip, dhe kjo e bën argumentin edhe më të besueshëm, sepse nuk mund të marrim, le të themi, të krahasojmë tokën me peshkun, bie fjala, gjëra që edhe nuk kanë ndonjë lidhje të logjike mes njëra tjetrës apo ndonjë lidhje organike me njëra tjetrën. Ndërkohë që në këtë rast kemi marrë red delicious apples are
sweet, while Granny Smiths are tart and acidic. Pra kemi marrë dy lloje mollësh të cilat kanë karakteristika të ndryshme. Pra është mollë në vetvete, po janë lloje të ndryshme. Njëra është e ëmbël, tjetra është e thardh, acide. Use logos, pathos and ethos. Pra përdorni logjikën, pathosin dhe etikën. The most persuasive essays are ones that have sound logic, appeal to readers' emotions, and speak to their character or morals. Pra, eset më bindëse nga të gjitha, sepse le të themi, eset argumentuese në fakt janë ese bindëse, sepse personat tentojnë të bindin audiencën e tyre, pra shkruesi tenton të bindë audiencën e tij apo të saj, rreth një qëndrimi që ka për një çështje të caktuar. Dhe në fakt shpesh do ta gjejmë në esen argumentuese me termin ese bindëse. Janë ato ese të mira argumentuese duhet të kenë 3 elemente të përfshira. Të kenë një logjik të fortë, pra logos, fjalë nga greqishtja, të kenë logjik të mirë, t'i drejtohen emocioneve të lexuesit, pra të provokojnë emocionet e lexuesit, pathos, dhe t'i flasin karakterit dhe moralit të tyre, që është ethos, që është etika, pra ndërkohë që shkruani një ese argumentuese, duhet të keni parasysh edhe lexuesin tuaj. Pra, cili është lexuesi juaj? Si mund të drejtoheni atij për të pasur një reagim nga ana e tij, pra një reagim pozitiv, le të themi, për të pasur dhe një vlerësim pozitiv në fund, cili është qëllimi juaj, dhe për të pasur një impakt duke menduar se si është i përbërë ky person apo ky grup personash. Pra juve duhet të dini që grupi personave të cilët do të lexojnë eset tuaj janë, le të themi, ta marrim me rastin konkret, do të jenë mësues të gjimnazeve, mësues që kanë interes edukimin, kanë interes anglishten, kanë interes të shkruarit e mirë, janë prindër, janë persona të angazhuar në shoqëri, janë persona që interesohen për zhvillimet aktuale, janë persona që janë të interesuar edhe për histori, letërsi, civilizim. Pra, keni parasysh që këto persona, të jeni të logjikshëm për këta persona, pra gjërat që shkruani ju, t'i apelojnë logjikës së tyre, dhe të mos jenë jashtë logjikës së përbashkët, t'i apelojnë emocioneve të tyre, pra këto mësues janë prindër, janë fëmijë, kanë familje, kanë rreth shoqëror, dhe t'i flasin moralit dhe karakterit të tyre. Pra janë persona përgjithsisht me karakter të fortë, janë persona të cilët dhe moral, domethënë, të cilët kanë marrë përsipër të edukojnë një brez tjetër, pra kanë marrë përsipër të kalojnë, le të themi, në një farë mënyrë interesat personale dhe kanë në interes cilësinë e shoqërisë. Argumentative essays are fairly straightforward in their organization. In your paper, you will need to do the following. Interest the reader in the situation. Make them want to learn more about it. Pra, eset argumentuese janë të thjeshta në organizimin e tyre. Në detyrën tuaj, do duhet të bëni këto hapa të cilat i kemi përmendur më poshtë. Ta bëni lexuesin të interesohet në situatë. Ta bëni lexuesin të dojë të lexojë më shumë rreth asaj që po shkruani. Explain the controversy or problem clearly. Pra, sqarojeni problemin apo çështjen të cilën po diskutoni me qartësi. Explain the different sides of the debate. Pra, shpjegoni anët e ndryshme të debatit. Tell them your side. Pra, tregoni qëndrimin tuaj apo nga cila anë jeni. Convince them that your side is the best one to take. Pra, bindini që krau që keni marrë ju
apo qëndrimi juaj në këtë çështje është qëndrimi më I mirë për këtë çështje. Refute any objections they may be thinking about as they read. Pra refuzoni çdo kundërshtim që ata mund të kenë në kohë ndërkohë që janë duke lexuar. Pra parashikoni se cilat mund të jenë kundërshtitë që do të ketë një lexues kur lexon esen tuaj. Urge the reader to adopt your point of view. Pra, nxiteni lexuesin të përshtas apo të adoptoj, të pranoj këndvështrimin tuaj. Vazhdojmë me strukturimin e eses tuaj. Hyrjen e kemi shpjeguar qartë deri tani, por gjithsesi kemi edhe disa pika të cilat pse I përsërisim nuk na bëjnë fare keq. Explain the subject, the controversy, and end with your thesis. Here are some tips. Pra, shpjegoni çështjen, problemin, dhe mbarojeni me tezën tuaj. Use the title to present your point of view. The title is often your thesis statement or the question you are trying to answer. Pra, përdoreni titullin tuaj për të prezantuar këndvështrimin tuaj. Shpesh titulli mund të jetë edhe teza kryesore apo pyetja të cilës ju po mundoni të përgjigjeni përmes kësaj eseje. Be concise, pra tregoni koncis. You're only introducing your argument, not debating it. Pra, ju vetëm po e prezantoni argumentin tuaj, nuk jeni duke analizuar apo duke debatuar për të. Think about your audience. What aspects of this issue would most interest or convince them? Pra, mendojeni siç u thash më parë, mendojeni audiencën tuaj. Cilat aspekte të kësaj çështje do t'i interesonin apo do t'i bindin më tepër ato? Appeal to the reader's emotions. Pra, folini emocioneve të lexuesit. Readers are more easily persuaded if they can empathize with your point of view. Pra, lexuesit mund të binden më lehtë nëse ato mund të kenë simpati mund të kenë empati pra të vendosen në pozicionin e këndvështrimit tuaj. Present undeniable facts from highly regarded sources. This builds a lot of trust and generally indicates a solid argument. Pra, prezantoni fakte të padiskutueshme nga burime mjaft të rëndësishme, pra burime autoritare, shkencëtar, entitete shtetërore, grupe think tankesh, personalitete të fushës, nëse përdorni nga këto fakte apo nga këto argumente, do të thotë që argumenti juaj është I fortë dhe është bindës dhe I padiskutueshëm. Make sure you have a clear thesis that answers the question. Pra, siguroheni që të keni një tezë kryesore e cila të jetë e qartë dhe të përgjigjet pyetjeve. The thesis should state your position and is usually the last sentence of your introduction. Pra, teza kryesore sqaron pozicionin tuaj në një çështje dhe zakonisht është fjalia e fundit në hyrjen tuaj. Body, pra trupi apo pjesa paragrafit zhvillues të eses tuaj. The body usually consists of 3 or more paragraphs, each presenting a separate piece of evidence that support your thesis. Pra, zakonisht trupi I eses përbëhet nga 3 apo më shumë paragrafe, për të cilëve secili prezanton një pjesë evidence apo fakti e cila mbështet tezën tuaj kryesore. Those reasons, pra ato arsye, are the topic sentences. Janë fjalit tematike for each paragraph of your body. Për secilin paragraf të trupit apo të pjesës tjetër të eses, pjesës zhvilluese të eses tuaj. You should explain why your audience should agree with you. Pra, në këtë pjesë të eses, duhet të sqaroni se përse audienca publiku duhet të bie dakord me ju. Make your argument even stronger by stating opposing points of view and refuting those points.
Pra bëjeni argumentin tuaj edhe më të fortë, duke treguar edhe këndvështrimet e kundërta dhe duke refuzuar brenda të njëjtës ese. Reasons and support. Pra arsye dhe mbështetje. Usually you'll have 3 or more reasons why the reader should accept your position. These will be your topic sentences. Pra zakonisht do të keni 2, 3 apo më shumë arsye se pse lexuesit duhet të mbështesin apo të pranojnë pozicionin tuaj. Këto do të jenë fjalitë tuaja tematike në secilin paragraf. Pra secili paragraf do të ketë një topic sentence, pra fjalitë tematike. Support each of these reasons with logic, examples, statistics, authorities, or anecdotes. Pra mbështetini secilin nga këto arsye me logjik, shembuj, statistika, autoritete apo anekdota. To make your reasons seem plausible, connect them back to your position by using if, then, and reasoning. Pra, për t'i bërë arsyet tuaja të duken sa më të pranueshme, lidhini gjithnjë me pozicionin tuaj që e keni treguar në fillim, duke treguar nëse themi diçka, atëherë diçka tjetër. Pra, duke përdorur këtë lloj tokfjalëshi if, then. Anticipate opposing positions and arguments. Parashikoni pozicione apo argumente kundërshtuese. What objections will your reader have? Cilat janë kundërshtitë që do të ketë lexuesi juaj? Answer them with argument or evidence. Pra, përgjigjuni atyre me argumente dhe evidenca. What other positions do people take on the subject? What is your reason for rejecting these positions? Pra, çfarë pozicione të tjera kanë personat në këtë çështje? Cila është arsyeja juaj për të refuzuar këto pozicione? Time connectives. Pra, lidhësit e kohës ose ndaj foljet kohore. The use of time connectives is a great way for you to organize information. Adverbs of time such as firstly, secondly, next, then, etc. and phrases such as in addition to, therefore, nevertheless, actually, can be a great help for you to structure the information chronologically and coherently. Firstly, may be used to start the first paragraph of your essay body. Pra, përdorimi I lidhësave të kohës është një mënyrë shumë e mirë për të organizuar strukturën e informacionit tuaj. Dhe foljet e kohës si firstly, secondly, next, then, dhe frazat të tilla si in addition to, therefore, nevertheless, actually, mund të jetë një ndihmë shumë e madhe për të organizuar strukturën e informacionit tuaj në mënyrë kronologjike apo të koherente. Firstly, pra së pari, mund të përdoret si fillimi I paragrafit tuaj të parë në esen argumentuese. Your body will have 2 or more paragraphs. Each paragraph should focus on one topic only, and that is why we speak of topic sentence. An easy way to remember for writing a good paragraph is the following order. Pra, trupi I eses tuaj do të ketë 2 ose më shumë paragrafe. Secili paragraf duhet të fokusohet në një çështje apo një temë vetëm, dhe për këtë arsye ne flasim për një fjali tematike, pra topic sentence. Një mënyrë e lehtë për të kujtuar apo për të mbajtur mend se si të shkruani një paragraf të mirë është rendi më poshtëm. Topic sentence, pra fjalia tematike, supporting sentences, fjalit mbështetëse, dhe adding the details, pra të shtojmë detaje. Pick the good paragraph. Për le të shikojmë se si mund të identifikoni ju një paragraf të mirë. Paragraph 1. Mothers are divine. They take care of the house. They make sure to have their kids well fed, well taken care of, well educated and comfortable. They go to work and make a living out of it. They come back home and start working all over again without complaining. Paragraph 2. Mothers are divine. The dog is barking. Roses are blooming. Everyone in the country found out about the virus and panic spread like a virus. Pra, si mendoni ju? Cili është paragraf I mirë? Pra, cili është paragraf në vetvete? Çfarë nga këto të dy përbën një paragraf? Keni të drejtë paragrafi 1. Pse? Sepse në këtë rast shikojmë dhe karakteristikat e një paragrafi të mirë. Një paragraf I mirë është një paragraf I cili ka një informacion që sqaron një gjë të ngjashme. Pra,
ka fjali të cilat kanë lidhje me një fjali tjetër, pra që është topic sentence, dhe sqarojnë atë. Dhe paragrafi 2, siç e pam, ka fjali të cilat nuk kanë lidhje organike me njëra tjetrën as në kuptim, as në sqarim. All supporting sentences support the topic sentence. Pra, në një paragraf të mirë, të gjithë fjalit mbështetëse mbështesin fjalin tematike, pra fjalin kryesore të paragrafit. Zgjidhni fjalin tematike apo fjalin kryesore të saktë në këtë paragraf. Pra paragrafi vazhdon, pra kemi fjalin bosh dhe vazhdon. Kemi vendin bosh dhe vazhdon. It can lead to social discomfort. Earlier access to inappropriate information can mislead their judgment. It often causes problems to sleeping by postponing the hour of falling asleep at night. They often have a distorted image of reality. Pra, A. Internet use for children has negative effects. B. Children with highest achievements have resulted to have more access to internet use. Merrni pak kohë për të menduar. Cila është fjalia tematike që i përshtatet këtij paragrafi? Keni të drejtë. Internet use for children has negative effects. It can lead to social discomfort. Children using internet are used to communicate with a screen and not real people. Earlier access to inappropriate information can mislead their judgment. Materials on internet are not quality assured. It often causes problems to sleeping by postponing the hour of falling asleep in the night. Children would not voluntarily let down the mobile, and materials are unlimited and could go on for hours to keep people engaged in their channels for profit. They often have a distorted image of reality. Very often you would see a singing ice cream, and children would expect that to happen in real life and get angry about that. Pra, përveç fjalisë tematike kryesore, do të shikojmë që kemi shtuar detaje të tjera, të cilat janë me të zeza, në këtë paragraf. The first paragraph has only the topic sentence and the supporting sentences, while the next slide you would find details which make for a fuller version of the paragraph and in this case complete the reasoning. Pra, siç e thash në paragrafin e parë, ne kemi vetëm fjalin tematike dhe fjalit mbështetëse, por shtimi i detajeve e ka bërë paragrafin më të kuptueshëm, më të arsyetuar dhe e ka bërë më të plotësuar. Pra, adding details, shtimi i detajeve. Conclusion. Pra, paragrafi mbyllës. The conclusion in many ways mirrors the introduction. Pra, në shumë mënyra, përfundimi është pasqyrë e paragrafit hyrës. It summarizes your thesis statement, pra dhe një herë e ripërmendim tezën kryesore and main arguments, dhe argumentet kryesore, and tries to convince the reader that your argument is the best. Pra, mundohet që të bindë lexuesin që argumenti juaj është më i miri. It ties the whole piece together. Avoid presenting new facts or arguments. Here are some conclusion ideas. Pra, duhet paragrafi përmbyllës duhet të lidh të gjithë pjesën paraprake të parashtruar të esese argumentuese në një të vetme. Nuk duhet të prezantojmë fakte apo argumente të reja në këtë paragraf dhe duhet pra dhe një herë të ripërmbledhim tezën kryesore dhe argumentet kryesore të cilat janë zhvilluar në trupin apo në paragrafet sqaruese të eses tuaj argumentuese. Këtu kemi disa ide se cilat mund të jenë paragraf përmbyllës apo ide përmbylluese për paragrafin tuaj përmbyllës. Think big picture. If you are arguing for policy changes, what are the implications of adopting or not adopting your ideas? How will they affect the reader or the relevant group of people? Present hypotheticals. Show what will happen if the reader adopts your ideas. Use real-life examples or how your ideas will work. Include a call to action. Inspire the reader to agree with your argument. Tell them what they need to think, do,
feel or believe. Appeal to the reader's emotions, morals, character or logic. Pra, të gjitha këto ne I kemi përmendur dhe më parë, dhe paragrafi përmbyllës duhet I ketë të gjitha këto elemente për të qenë I plot. Pra, mendoni le të themi situatën e përgjithshme, nëse po diskutoni për çështje të ndryshimit të politikave, të cilat janë ndikimet që do të ketë ratimi apo zbatimi I kësaj politike, si do ta ndikojnë këto lexuesin apo grupin e duhur të personave, grupin që I takon kjo politikë, prezantoni hipoteza, tregoni pra çfarë do të ndodhte nëse lexuesi adopton idenë tuaj. Përdorni shembuj nga jeta e vërtetë apo se si idetë tuaja do të funksionojnë. Përfshini dhe një thirrje për veprim dhe inspirojeni apo frymëzojeni lexuesin tuaj për të rënë dakord me argumentet tuaja. Tregojë atyre çfarë duhet të mendojnë, çfarë duhet të bëjnë, çfarë duhet të ndjejnë apo çfarë duhet të besojnë. Bëjni thirrje emocioneve të lexuesit, moralit të lexuesit dhe karakterit të lexuesit. The purpose of your conclusion is to wrap up your piece of writing as a whole. In your conclusion, you should summarize what you initially stated in your thesis statement without just repeating it word for word. Your conclusion is not the place to bring up new ideas or evidence which should have been addressed before this point. In some instances, though, you may raise questions that direct your readers to reconsider a specific aspect of your writing in an effort to challenge their thinking beyond this point. This is common practice in persuasive writing and some narrative styles such as mystery writing. The final sentence of your conclusion will leave a lasting impression with your audience, so never rush or disregard it. It is one of the most important sentences you will write. Pra, keni parasysh që përfundimi juaj është, le të themi, paragrafi I rëndësishëm I cili e përfundon apo e perfeksionon shkrimin e eses tuaj. Është mirë që ju të ripërmendni tezën tuaj kryesore, po jo ta thoni atë fjalë për fjalë. Ky nuk është vendi në cilin juve duhet të sillni ide të reja apo evidenca të reja të cilat janë adresuar më parë apo janë sqaruar më parë, por në disa raste mund të bëni thirrje për të menduar apo pyetje, mund të ngrini pyetje të cilat e bëjnë lexuesin të mendojnë përtej eses tuaj. Pra e lën lexuesin me diçka për të menduar mbasi ka mbaruar eseja juaj. Fjalia e fundit e paragrafit tuaj përmbyllës është impresioni apo përshtypja e fundit që lini ju me esen tuaj argumentuese dhe është e rëndësishme të mendoni me kujdes për këtë fjali. Pasi kjo mund të jetë edhe fjalia më e rëndësishme e shkrimit tuaj. Le të shikojmë një shembull të një paragrafi përmbyllës. Që shikoni fillon me të conclude, pra mirë është të përfshini dhe diçka e cila tregon që jemi në përmbyllje të eses tuaj. Dhe një herë. To conclude, the author stressed that vegetarian diets led to the smaller all-cause type of mortality and with a few declines in cause-specific mortality. Along with the actual article, this study should prove vegetarian diet is much safer for everyone to the nutrition counseling and educational groups. Pra, si që shikoni, këtu kemi të përmendur besoj thesis statement, pra tezën kryesore. Kemi të përmendur një artikull të cilit I është referuar. Kemi të përmendur argumentet dhe kemi të përmendur dhe qëndrimin e autorit apo shkruesit në këtë çështje. Pra është safer dhe tregon dhe grupet të cilave I drejtohet. Lista e kontrollit, checklist.
Pra, çfarë duhet kemi parasysh në përfundim të shkrimit të esesë tonë argumentuese? After finishing writing your essay, do not forget to check grammar and spelling mistakes. Pra, gabimet të cilat mund të keni bërë në shkrim të fjalëve apo në gramatik. The word limit. Usually there is a limit of words set, and it is crucial to respect that. Your assessor will not read beyond the limit, and your essay will not make sense and valued negatively. Pra, keni parasysh dhe kufirin e fjalëve. Jam e sigurt që kur të merrni detyrën e shkrimit të një eseje në provimin e maturës së shtetit, do të keni dhe një kufi fjalësh, pra 150, 200, 250 fjalë. Duhet ta respektoni me rigorozitet këtë rregull, pasi vlerësuesit vlerësojnë me mira ese dhe më besoni që nuk do të kenë kohë të kalojnë përtej kufirit të fjalëve që kanë vendosur. Nëse ju e kaloni këtë kufi, të jeni të sigurt që vlerësuesit tuaj do të lexojnë deri në pikën ku kanë vendosur ato të fjalëve. Dhe pjesa tjetër e esesë tuaj nuk do të shikohet fare, do të jetë sikur nuk ekziston. Dhe do të thotë që do të vlerësoheni negativisht në kuptimin që eseja shikohet që në fillim nëse i ka të gjithë elementet, pra siç është paragrafi hyrës, zhvillimi dhe paragrafi përmbyllës, dhe në rast se ju e kaloni nuk do të keni një paragraf përmbyllës, nuk do të keni një përmbyllje të arsyetimit tuaj, dhe menjëherë ndoshta 1/3 e vlerësimit për esen tuaj do të hiqet mekanikisht. Dhe më pas do të keni vetëm 2 pjesë të cilat nuk kanë kuptim, dhe këto nuk do të marrin pikët maksimale as minimale. Pra jeni shumë të kujdesshëm me kufirin e fjalëve. All the structure is properly respected. Pra keni parasysh që struktura është respektuar ashtu siç duhet. Pra keni hyrjen, trupin apo paragrafët e zhvillimit dhe paragrafin përmbyllës të organizuar ashtu siç duhet. Avoid unnecessary words that do not help your essay to convey its meaning. Pra, mundohuni që të mos përfshini fjalë të cilat nuk janë të domosdoshme për të ndihmuar në kuptimin apo për të dhënë kuptimin e esesë tuaj, pasi shpesh kjo jep idenë e një eseje e cila vërdalliset nëpër fjalë të kota, pa qenë e saktë apo korrekte apo e pastër në të kuptuar. Dhe po ashtu të ndihmon që të mbani atë kufirin e fjalëve që përmendëm më lart në kontroll. Pas këtij shpjegimi të gjatë e ndoshta ezaurues të esesë argumentuese, ju paralajmëroj që do të kemi edhe përshkrimin apo video shpjeguese tutoriale edhe për llojet e tjera të shkrimeve. Kjo ndoshta është shpjegimi më i gjatë edhe më sqarues, pasi eseja argumentuese në fakt është baza e eseve në shkrimin akademik apo në jetën tuaj shkollore. Dhe shumë elementë të saj, siç është struktura apo argumentimi, janë pjesë e rëndësishme e gjithë llojeve të shkrimeve të tjera. Dhe për këtë arsye ne kemi dhënë një vëmendje të zgjeruar. Por ju kërkojmë apo ju bëjmë thirrje që të jeni pjesë edhe në video tutoriale të tjera, sepse ato do ju sqarojnë për pjesë të tjera apo lloje të tjera të shkrimeve të cilat mund të jenë pjesë e provimit të maturës tuaj. Po ashtu, ju nxisim që për çdo pjesë të cilën neve e kemi sqaruar në këtë tutorial, në këtë video tutorial, të ndaloni dhe të shkruani pjesën tuaj. Pra, në rast se kemi shpjeguar tezën kryesore, lutem merrni kohë dhe shkruani 1, 2, 3 apo 4 teza kryesore. Nëse flasim për paragrafin hyrës, praktikojeni këtë me një paragraf hyrës duke e lidhur me tezën kryesore që keni shkruar më parë. Nëse flasim për paragrafin sqarues, atëherë vazhdoni shkruani 2 apo 3 paragraf për një temë të caktuar e cila lidhet me tezën kryesore dhe me paragrafin tuaj hyrës. Po ashtu bëni edhe një paragraf përmbyllës dhe kontrolloni kështu aftësitë tuaja në shkrim. Më besoni që kjo do t'ja urrisë mundësitë për të pasur rezultate pozitive në pjesën e shkrimit në maturën shtetërore. Faleminderit dhe suksese!